Shqipëria sot ajo që kanë ne shohim, si për shembull qyteti i Gjirokastrës, qyteti i i Beratit, të cilat janë ndoshta mbetjet më të mëdha prej e kemi fjalën sidomos për lagjet e banimit për a për shtëpitë vjetra e tjera të tjera mos i tash ti përmendi me po ka dhe në numër i shumë i madh të që ta zonë edhe në Gjerë Kosta, edhe pëse është pjesë e, e qyteteve të cilat janë në mbrojtje të UNESCO-s, prapë se prapë është një numër i madh i gjamive, i teqeve, e, hamameve, haneve, bezistaneve, të cilat mu nuk egzistuin, jënë shkatru me femel. Dhe më thonë, për shambull prej me sa e di prej 14 gjamive apo 13 coj ka pos gjirë kosta, së të kanë gjelë vetëm një. Dëmë thonë, komplet që na shohim prej trashegimis arkitektonike sot në Shqipëri, që neve prapë se prapë na duket shumë kërë shohim qytetin e gjirë kosta, se të beratit e dishka pak që ka kanë gjelë në në Tiran, në Uh, shkodër, kjo është veç 2% do më thonë i komplet asaj se qëfar ka ka bjetu. Do është ta rasti është pak ma i but në Kosovë, përshka këse uh, regjimi nuk ka qenë aqë brutal, regjimi ideologjik për flasë. Uh, Sido mas mas luftës dytë botënore, mas 25-ës,